Shkarkohet nga detyra prokurorit Durrësit Arjan Ndoja që i shpëtoi një atentati mafioz, vetingu i gjeti shkele në profesion dhe pastërtinë e figurës. Aksident tragjik në hyrje të Shkodrës, dy turistë polak që udhëtonin me një motor përplasen me një autovetur dhe humbin jetën. Qeveria u kërkon bankave të nivelit të dytë të digitalizojnë të gjitha shërbimet e tyre, shërbimet online shmangin kostot dhe radhët e gjata. Salih Berisha është i vetmi kandidat në garën për kryetar të Partisë Demokratike, i akuzonit Iramën se financoi miliona euro në fushatën kundër tij. Përshëndetje të gjithëve dhe jemi së bashku me lajmet e drekës këtu në televizionin kombëtar Vision Plus. Komisioni i pavarur i kualifikimit shkarkoi sot nga detyra prokurorin e Durrësit Arjan Ndoja, i cili i ka shpëtuar pak vite më parë një atentati mafioz. Vetingu gjeti shkelje në ushtrimin e profesionit dhe në pastërtinë e figurës. Pas këtij vendimi, Ndoja tha se do të apelonte çështjen deri në gjykatën e Strasburgut. Prokurori Durrësit Arjan Ndoja, një emër i bërë i njohur sidomos pas atentatit me armë ndaj tij në vitin 2019, u shkarkua nga shkalla e parë e vetingut. Komisioni i pavarur i kualifikimit i gjeti disa shkelje që lidhen me pastërtinë e figurës. Trupi gjykues e konsideron të përfunduar seancën dëgjimore dhe procesin e rivlerësimit për subjektin e rivlerësimit zotin Arjan Ndoja dhe në përfundim të këtij procesi, trupi gjykues i përbër nga Unolci Komici kryesues, Gjensila Pine antare, Firdevs Shuli relatore vendosi. Shkarkimi nga detyra të subjektit të rivlerësimit zotin Arjan Ndoja. Shkarkimi nga komisioni nuk u prit mirë nga prokurori i cili u shpreh se do të ankimojë vendimin deri në gjykatën europiane për të drejtat e njerëzit. Është rasti që avokati im edhe pse erë në moshë bëi karrierë me këtë rast. Do prezë i bilet për Strasburg. Seansa dëgjimore e 29 prillit për Arjan Ndojën u shoqërua me debate të forta mes tij dhe përfaqësuesit të operacionit ndërkombëtar të monitorimit Theo Jacobs. Ky fundit u shpreh se nëse do të ishte drejtues i prokurorisë, nuk do të pranonte kurrë që pjesë e ekipit të tij të ishte edhe Arjan Ndoja. Ju fitoni 250.000 euro në vit nga puna si avokat. Nuk e di se sa avokat janë në gjendje të fitojnë 250.000 euro në vit. Nga vendi, nga viun. Shumë avokatët të ishin të lumtur nëse në 2005-2007 do fitonin nga 250.000 euro. Një prokuror në atë kohë fitonte një të dhjetën e pagës suaj si avokat. Ndoja u hetua për dy nga tre kriteret mbi të cilat ngrihet vetingu, ai pastërtisë së figurës dhe profesionalizmit. Atentati i bërë ndaj tij ka ngritur dyshime për imazhin e magistratit, pasi një nga personat që shoqëronin prokurorin pas ditën e 1 nëntorit ka qenë edhe një personazh i dyshuar si i përfshirë në botën e krimit. Ndaj dhe përfaqësuesi jonë më zgriti dyshime për të kaluarën e prokurorit. Makina me të cilën ai udhëtonte u qëllua me breshëri pranë mbi kalimit të Shkozetit. Shoferi i tij Andi Maloku mbeti i vdekur në vend, ndërsa Ndoja u plagos. Për këtë ngjarje SPAK akuzoi Redian Rajën, i cili tashmë ndodhet në qeli. Përplasja e fortë me një automjet i mori jetën dy turistëve polak. Ata po udhëtonin me një motor kur u aksidentuan pranë qytetit të Shkodrës. Të huajt morën plak të shumta dhe nuk mbijetuan dot. Dy turistë polak humbën jetën në një aksident rrugor në Shkodër këtë të premte. Valdemar Makovski, 45 vjeç dhe Marta Makovska, 42 vjeç, ishin duke udhëtuar me një motor në rrugën nacionale Shkodër-Lezhë. Në afërsi të krye bushatit kur u përplasën me një makinë tip Volkswagen, që drejtohej nga një 27-vjeçar. Nga goditja e fortë, dy shtetasit polak morën plak të shumta në trup, ata u dërguan me urgjencë drejt spitalit të Shkodrës, por nuk mundën të mbijetojnë. Ndërkohë, policia shoqëroi drejtuesin e mjetit i cili dyshohet të jetë edhe shkaktari i aksidentit. Nga provat e mbledhura në vendin e ngjarjes, mendohet se i riu gjatë tentativës për të futur në pikën e karburantit që ndodhej aty, edhe pse sinjalistika nuk ja lejonte ti këtë prerë rrugën motorrit. Lidhur me këtë dyshim, hetuesit po kshyrin edhe kamerat që dy viktimat kishin instaluar në skafandrat e tyre me qëllim zbardhjen e të gjithë dinamikës së përplasjes. Turistët kishin vizituar Shkodrën dhe po udhëtonin drejt zonave të tjera të vendit, por pushimet e tyre u ndërpren në mes nga aksidenti.
Kryeministri Edi Rama u kërkoi sot bankave të nivelit të dytë të digitalizojnë të gjitha shërbimet për të mos i sorullatur qytetarët në radhë. Rama apeloi për reflektim nga institucionet financiare edhe për komisionet e larta që aplikojnë për shërbimet. Duhet që të thjeshtojmë procedura, të reduktojmë dokumenta shoqëruese, të bëjmë maksimumin që jeta e qytetarëve dhe e bizneseve në marrëdhënie me bankat të lehtësohet maksimalisht. Dhe pastaj do mbetet edhe ai stresi që kur ulen përballë jush dhe kërkojnë kredira, aty është thonë, se unë s'e kam bërë ndonjëherë, po thonë që janë njësoj si dhimbjet e lindjes maternitet. Dhe ilaçi është i Elbenia. Nga banka tregtare, kryeministri Edi Rama kërkon me ngulm që ato shërbime dhe pagesa që mund të kryen elektronikisht të zhvendosen nga i fizik në online. Nuk ka pse një qytetar që ka një kartë krediti, qoftë debiti, qoftë online banking, atikit niset për të dera bankës për të paguar për një shërbim publik, po njësoj si shbën me Albanian, mund të kryje dhe pagesën, po aty, në Albania. Dhe për të arritur këtë, Edi Rama sqaroi se nuk është e nevojshme që secila bank tregtare të bëjë marrëveshje dy palëshe me secilin institucion shtetëror. Është i Elbenia që e mundëson atë. Që në 2015-ën u jemi lutur bankave që të integrohen me platformën qeveritare të ndërveprimit, pikërisht që të kursejnë kod, kursejnë dhe lek. Pse? Se nuk keni asnjë nevojë që të lidheni kok në kok me gjithë institucionet për shërbimet e tyre, po lidheni një herë me platformën e ndërveprimit dhe 55 sistemet që janë të lidhura në këtë platformë bëjnë të mundur komunikim në real time mes platformës dhe jush për kryerjen e pagesave tuaja. Në përgjigje të ankesave të shumta, si shta Edi Rama nga qytetarët, është edhe komisioni, e cilësoi të lartë dhe nga drejtuesit e bankave kërkoi ulje. Unë e di që bankat përfitimin nuk njohin nën e babë, por bankat e nivelit dytë kanë kosto 5-20% për çdo pagesë të kryer në sportel apo në e-banking. Çfarë vlere ka që ne marrim shërbimet me shpejtësi nga Albania dhe pastaj duhet shkojmë të harxojmë 2 orë, 3 orë në radhë në bank për të paguar 5000 lekësha. Të dyja kërkesat, si bashkëpunimi me Albania dhe reduktimi i pagesës për shërbimet, nuk ndeshën në refuzimin e të zotëve të bankave të nivelit të dytë. Për sa i përket kostove, dhe këtu ne jemi të gatshëm që të ulim kostot minimum dhe të jemi pothuajse në kosto. Pra, për ofrimin e këtyre shërbimeve në koston e tyre pa pasur asnjë fitim. Pasi kërkoi një digitalizim të plotë të shërbimeve dhe pagesave nga banka tregtare, Edi Rama kërkoi të ecet para me angazhimin e qeverisë për të formalizuar paratë e emigrantëve. Për të mos lejuar që amnistia të përdoret si rrugë për kriminale, për të korruptuar. Sali Berisha duket se do të jetë kandidati vetëm në garën për kryetar të Partisë Demokratike. Ish kryeministri denoncoi atë që e quajti fushatë qeveritare kundër tij, ndërsa shprehu besim se në 22 maj do të zgjidhet me votën e të gjithë demokratëve. 24 orë para se të mbyllet afati për dorëzimin e kandidaturave për kryetarin e ri të Partisë Demokratike, duket se Sali Berisha do të hyjë pa rival në garë. Para gazetarëve, lider historik i PD-s ka deklaruar se ka përgatitur dokumentacionin e nuk është i shqetësuar që askush nuk ka pranuar të hyjë në betejë për Ballti. Do të kandidoj dhe i kam plotësuar dokumentat, do t'i dorëzoj, kushtoj, urdhëro, ka një komision të përcaktojë çdo rregull. Nuk duan. Atëherë mbetet referendumi dhe unë me datën 22 maj, në qofë se zgjidhem një referendum të mbarë demokratëve. Por Sali Berisha artikuloi akuzat ashpra ndaj Engelejt Alibejajt, i cili nuk e nje as komisionin e ri themelimit e as këshillin e ri kombëtar. Është e kotë të komentoj për emrin që shqiptove ti në një kokuraj së përbën asgjë tjetër vërse sillet si një ministër i Edi Ramës. Ish kryeministri artikuloi akuzat ashpra edhe ndaj Gazmend Bardhit, si përgjegjës për vrasjen Elbasan pak ditë para zgjedhjeve të 25 prillit, duke vënë në dukje se komisioni hetimor për zgjedhjet u mbyll vetëm sepse u kërkua hetimi i ngjarjeve të Elbasanit. Aty u gropos komisioni. Me urdhër të bashkë dhe ç'është vërteta, direkt prisi ka Gazbardhi. Me ta u lënë ballën. Që të dy. Të ndodhi një vrasje aty.
Dodhe një vrasje, vrasje e një mjeku, i cili ishte një militant i majt. Po, si ishte kur për të vranë. Askush do të vritet në Shqipëri. Gjatë komunikimit me gazetarët, Berisha kërkoi dorëheqjen e ministrit të Brendshëm Çuçi si përgjegjës për humbjen e jetës së një 31 vjeçari në qelitë para burgimit në Kavaj. Kryeministri Rama kërkoi nga Bashkimi Evropian që të japë zgjidhje konfliktit mes Bullgarisë dhe Maqedonisë së Veriut. Negociatat me Shqipërinë sipas tij kanë mbetur pengi këtij konflikti, ndonse vendi ynë ka plotësuar të gjitha kushtet. Një situatë çuditshme dhe pa shpjegim e ka cilësuar kryeministri Edi Rama çështjen e integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Ai tha se çelja e negociatave po mbahet peng si pasojë e konfliktit mes Maqedonisë së Veriut dhe Bullgarisë, ndonse vendi ynë i ka përmbushur reformat e kërkuara. Për ngërçjen e krijuar, kreu i qeverisë ia faturon një pjesë të fajit Bashkimit Evropian, që nuk ka një vendimarrje përfundimtare. Shqipëria është në një situatë shumë të çuditshme. Pengi një bllokimi midis fqinjit ton Maqedonisë së Veriut dhe vendit mik Bullgarisë. Është nga ato lloj situatash që vetëm BE mund të krijojë dhe nuk ka libër e përvojë e nuk ka ndonjë shpjegim të matur se si mund të trajtohet. Si mund të mbetesh peng i një mosmarrveshjeje midis dy subjekteve apo vendeve të tjera? Por ja që kështu është, siç do të thoshte Donald Trumpi. Por pavarësisht kësaj problematike, Rama nënvizoi se Europa mbetet zgjedhja e parë e për këtë nuk duhet humbur durimi. Europa është zgjedhja jonë e parë me vullnet të lirë. Ndaj kjo është arsyeja se përse me kokfortësi po shtyjmë përpara. Kjo është arsyeja se përse nuk mendojmë as pak të heqim dorë e nuk po mendojmë për plane B apo C. Për Shqipërinë, plani A, B e C është Europa. Gjatë konferencës së 18 kryetarëve të parlamenteve të nismës Adriatico-Joniane, Rama foli edhe për rajonin ku kërkoi bashkëpunim, pasi tensionimi i marrëdhënieve mund të sjellë një konflikt si ai mes Rusisë dhe Ukrainës. Për Partinë Socialiste, një kandidati mundshëm për postin e presidentit mund të jetë edhe një ish politikan i tërhequr. Dhe në këtë drejtim, sekretari i përgjithshëm Gjiknuri nuk përjashtoi as ish kryeministrin Fatos Nano. I vetmi rast kur Partia Socialiste nuk do të refuzonte një kandidat për presidenti propozuar nga Komisioni i Rithemelimit, të drejtuar nga Sali Berisha, është nëse ky i fundit do të dakordsojë me Enkelejda Libejën për një emër të përbashkët. Mundësia që kjo të ndodhë nuk ekziston, por numri 2 i socialistëve Damian Gjiknuri e shesi të vetme në mundësi ku e gjithë opozita për tërë përçarjes mes mbështetësve të Sali Berishës dhe Lulzim Bashës të jetë përfaqësuar. Berisha për ne nuk ekziston si faktor politik për të ulur, qofse Ali Bejë merr përsipër që të bashkojë partinë e tij edhe nëpërmjet emrit të presidentit, kjo është një gjë që i varet nga ta. Pra, mund të vinë ata me propozime që mund të reflektojnë dhe opinionin atyre që mund të mos jenë grupi i Partisë Demokratike, apo janë një fraksione brenda tyre. Pra nuk kam ndonjë paragjykim në lidhje me këtë gjë. Përfshirjen e ndërkombëtarëve e veçme as ambasadorës amerikane në Tiranë Yuri Kim në zgjedhjen e pasuesit të Ilir Metës e lë jashtë këtij procesi. Palët të cilët komunikojnë shqip-shqip për të zgjedhur një shqiptar në krye të vendit do të donin një ambasador apo përfaqësues të diplomacisë huaj në një tavolinë ku nuk ka të bëj as me çështje që afektojnë marrëdhëniet me partner, as probleme që mund të jenë në fokus të stabilitetit apo të themi të një politike më djerë të vendit. Kështu që mendoj që për mua është një propozim i pavend. Me kalimin e javëve dhe kur socialistët janë njohur me propozimet e bëra nga vetë ata, të shoqërisë civile dhe populli, për profilin e të parë të shtetit mund të thonë vetëm që ai ose ajo mund të jetë edhe një ish politikan, i tërhequr nga karriera e tij pa përjashtuar këtu as ish kryeministrin Fatos Nano e as ish përfaqësues të së djathtës. Kufizimet tona janë që nuk kërkojmë të jetë nga grupi jon parlamentar, por që ka figura me kontribute politike, shoqërore, qoftë ish politikan, po qoftë edhe akademik apo njerëz që kanë dhënë kontributën në shoqërinë shqiptare, të cilët natyrshëm mund të jenë kandidat. Kështu që nuk kemi se të paragjykojmë qoftë emra që mund të vinë nga opozita, por dhe emra që mund të vinë nga majoranca. Pra, pasi bëm gjithë të diskutim për presidentin, a jep tre argumente pse presidenti nuk do ta përcaktoj Edi Rama. Bindja është që do ta përcaktoj vetë Edi Rama. Edi Rama patjetër që është vendimarrës kryesor dhe do të ishte naive. Flas gjithmonë brenda Partisë Socialiste, do ishte naive nga ana ime të thoja të kundërtën, se prandaj është kryetari i partisë, është lider. Vendimarrjet në një sistem monokratik drejtimi, që është kryetari i një partie apo shefi i një ekzekutivi, vendimarrjet finale do t'i marr vet pasi të konsultohet me tjerët.
Ishë deputeti i partisë socialiste Alqi Blako kërkon lirin e ti në gjykat me argumentin se arrestimi dhe mbajtja në burg është e paligjshme, sepse nuk paraqet rrezikshmëri, mbrojtja dorëzoi në apelin e posaçëm kërkesën për të rrëzuar masën ekzistuese atë të qëndrimit në burg. Seanca pritet të mbahet në datën 14 maj nga gjyqtarja Iliriana Oldashi. Të shtunën e 2 prillit, Blako u njoh me masën e sigurisë ku mohoi akuzat e ngritura ndaj tij. Ish deputeti i PS-s akuzohet për korrupsion dhe shpërdorim të detyrës në lidhje me tjetërsimin e një prone nga ARN Trual duke përfituar mbi 14 milion lek. SPAK pretendon gjithashtu se Blako favorizoi në ndërtimin e inceneratorit të fierit kompaninë e Klodian Zotos. Banorët shtëpite të cilve janë planifikuar të prishen për t'i hapur rrugë ndërtimit të unazës së madhe të Tiranës kundërshtojnë projektin. Ata thonë se bonusi që rastë nuk është një zgjidhje dhe paralajmërojnë se do të mbrojnë me çdo kusht shtëpitë e tyre. Qytetarët që preken nga projekti i unazës së madhe të Tiranës nuk ndalen në protestat e tyre. Këtë të premta ata qëndruan për më shumë se 3 orë përpara Ministrisë së Infrastrukturës për të mësuar se si do të trajtohen për banesat që do shemben. Por nuk morën asnjë përgjigje. Deri tani s'na kanë dhënë asnjë zgjidhje. Nuk është legalizuar. Ne kemi dorëzuar letrat, kanë bërë matje 2 herë. Kërkojmë që të na jepen hyrjet ballat ose diku trajtora me fjalë maj banese sa kemi, maj dhomat na jepen. Sipas banorëve, bonusi i qiras nuk është zgjidhje, ndërsa shprehen se pronën e tyre do ta mbrojnë deri në fund. Mos e kanë ardhur me na thon asnjë llafe, vetëm na kanë kthyr legalizimin. Si s'ka ardhur një njeri, një deputet, një person, një bashkisë që thon që këtu bi rruga. Ne kërkojmë nga ministra të dëmsh problemi, të shprehsohemi si të gjithë qytetarët një lloj. Si ai me letra, si ai pa letra. Ne nuk kemi për bonus qiraje sepse ti jesh në shtëpi dhe dashur në bonus qiraje, ne këtë i kemi pa edhe në Shkodër, i kemi pa edhe në Astir, kanë dalë bonus qiraje dhe kanë ngelë bonus qiraje. Ne do të bëjmë vetëm mbrojtje, ne do të bëjmë të pamundrën, do të hakmerremi për drejtësi. Banorët që preken nga Unaza e Madhe e Tiranës kanë protestuar vazhdimisht duke kërkuar shpronësim me vlerën e tregut dhe jo me çmimin e referencës. Edhe ata që kanë shtëpi të palegalizuara vazhdojnë të hedhin akuza për përjashtim të padrejtë nga procesi. Një tjetër pretendim i tyre është edhe devijimi i gjurmës së Unazës. 4 predha antitank dhe disa municione të tjera u zbulua në qytetin e Klosit këtë të premte. Ato u gjetën në vendin e quajtur Pazari i Vjetër nga banorët e zonës të cilët ishin duke punuar tokën bujqësore në afërsi të ish repartit ushtarak. Predhat u dërguan në Tiranë për t'u demontuar nga forcat e repartit të Gjenjos. Një predhë granat hedhse u gjetë para pak ditësh edhe në shtratin e lumit matë pranë Klosit. Periudha e pandemisë nuk i pengoi njerëzit të merrnin mjekim për problemet kardiake, por specialistët vërejnë se stili jetesës duhet patur në vëmendje, pasi mund të shtojë rrezikun tek moshat aktive. Mosha aktive e popullatës vjen të mbetet më rrezikuara nga problemet kardiake, edhe pse periudha e pandemisë nuk ndikoi në trajtimin apo marrjen e shërbimeve. Mjekët vërejnë se shumë diagnostikime bëhen në fazë jo të hershme. Situata aktuale në kardiologji është e njëjtë me atë që ka qenë përpara pandemisë. Një infarkt akut miokardi, nëse ndodh, ai nuk të lënë në shtëpi. Ne në kardiologji kemi qenë më pak të prekur nga pjesa e shtyrjes së listave, pra një sëmundje kardiovaskulare ka një rrezikshmëri shumë të lartë sesa Covidi. Ne kemi patur gjatë gjithë kohës një dyndje masive, madje mund të them që në pjesën e pandemisë edhe për shkak të faktorëve precipitues që vetë Covidi ka dhënë, kryesisht në lidhje me infarktin akut miokardi me origjinë embolike, raste të cilat më përpara ishin shumë të rralla. Pas Covidit, me mekanizëm embolik, në ka ndodhë shumë infarkte. Dhe në mosha shumë të reja. Në mosha që më përpar nuk konsideroheshin për të vlerësuar si faktor risk. Më të rezikuar janë moshat mbi 45 vjeç për meshkujt dhe mbi 55 vjeç për femrat. Por cilët janë faktorët e riskut? Më të rezikuar janë individet me sëmundje bashkëqyruese, ku kuptohet diabeti, tensioni, dislipidemia dhe trashëgimia janë faktorët kryesorë të riskut. Edhe pse në Tiranë jeton rreth 1/3 e popullatës, statistikat tregojnë se janë qytetet e tjera që kryesojnë me numrin më të madh të pacientëve me sëmundje kardiake. Rrethet më të prekura ngelet Korsha, që është rreth i prekur në rang kombëtar, Berati dhe Fieri. Specialistët u bën apel qytetarëve të mos neglizhojnë simptomat e sëmundjeve të zemrës për të parandaluar kështu çdo rrezik të mundshëm.
Kryebashkiaku i Tiranës priti sot kreun e Federatës Botërore të Sportit Universitar. Velia e premtoi shtimin e investimeve me qëllim që studentët të bëhen pjesë e disiplinave të ndryshme sportive. Presidenti Federatës Botërore të Sportit Universitar Leon Zeder u prit sot në Tiranë nga Kryebashkiaku Veliaj. Përfshirja e studentëve në shumë disiplina ishte një ndër çështjet kryesore të diskutimeve mes tyre. Që një student apo një nxënës i mirë nuk është vetëm ai që është me 10, po ai që ditëluan në një skuadër, ai që aktivizohet në një disiplinë, në një sport, edhe ai që kupton se jeta ka dhe humbje dhe fitore. Shpeshherë ne kemi student shkëlqyer me 10, pastaj futen në karrierën politik, por ama s'kan mësuar kurrë që jeta ka humbje dhe humbja nuk është tragjike dhe nuk zgjat për gjithmonë. Velia i tha se puna në skuadër është cilësi dhe fëmijët duhet të rriten me këtë frym bashkëpunimi. Kemi një fillim të mirë, po është vetëm gjysma e punës. Gjysma tjetër është të shkojmë sa më shumë disiplina që përfshihen në federatën tonë të sportit universitar, sa më shumë universitete jo vetëm publike dhe jo vetëm Tiranë. Pra dhe universitetet jo publike, edhe universitetet jashtë të Tiranës. Vetëm atëherë ne mund të japim një diplomë universitare që jo vetëm certifikon dijet shkencore që ka marrë një student, po certifikon pak edhe karakterin e vet. Presidenti i Federatës Botërore të Sportit Universitar Leon Zeder tha se është shumë e rëndësishme që edukimi të kombinohet me kulturën e sportit. Sheshi i Skënderbeut është shndërruar në skenën e festivalit pranveror që ka bërë bashkë artistë nga Shqipëria, Kosova dhe Maqedonia e Veriut. Performancat muzikore dhe shfaqjet teatrale do të zgjasin deri në datën 15 maj. Festivali pranveror vjen në Tiranë. Nga data 5 deri më 15 maj në sheshin Skënderbej do të zhvillohen aktivitete të ndryshme me në fokus të rinjt dhe jo vetëm. Aktiviteti startoi mbrëmjen e së entes me performanca muzikore nga artistët dhe grupet MNZ. Përveç gjithë programit artistik muzikor me bende dhe këngëtar live, ne gjithashtu i kemi dedikuar një këngë të posaçëm dhe një program shumë të ngjeshur në lidhje me teknologjinë, arkitekturën, formën e qëndrimit fëmijëve, me plot grupe animacioni, DJ edhe shumë të tjera. Gjithashtu në këtë festival nuk do të mungojnë as shfaqje teatrale, organizimet sportive, kulturore, si dhe kulinari e panajire artizanale nga Shqipëria, Kosova dhe Maqedonia e Veriut. Shumë surpriza na presin, performanca live, jo vetëm të bendeve dhe artistëve, po gjithashtu edhe të teatrit kombëtar të Kosovës me musical Zgjimi i Pranverës, një shfaqje e cila ka fituar çmime ndërkombëtare. Në të njëjtën kohë kemi bende dhe grupe të cilat do të performojnë live në dy stagjet e festivalit, gjithashtu street art të cilët nëpërmjet artit tyre të grafiti do të shprehin, le të themi, gjithë ndjeshmërinë e tyre ndaj luftës së Ukrainës dhe jo vetëm. E veçanta e këtij edicioni është edhe mundësia për të blerë shitur në garage sale. Çdo kush mund të sjellë sendet e objekte të cilat nuk i përdor më, për t'i ofruar dikujt që ka nevojë për to. Dhe këtu kemi përfunduar me lajmet tona të drekës. Faleminderit dhe mirëtakofshim.